Në kujtesën e shqiptarëve kalon gjurmë të thella, ngjarja 10 prillit të vitit 1994, kur 7 personat veshur me uniforma ushtarake greke janë futur në postën kufitare të peshkëpis në Gjirokastër. Ata kanë vrarojë në Arsen Gjini dhe komandantin Fatmir Shehu. Tre ushtarë mbetën të plagosur, të nesërme në sulmit. Ngjarja u mërë përsipër nga organizata terroriste greke Mavi, ose e quajtur ndryshe fronti për çlirimin e Vorjëpirit. Rreth një vit më pas, në 19 mars të vitit 1995, Fredi Beleri u ndalua në Greqi së bashku me 6 persona tjerë. Këtë episod ai e ka deklaruar edhe në formularin e dekriminalizimit. Sipas informacioneve, ata ishin nisur për të kryer një sulm të gjashëm me peshkëpim, kësaj radhe në postën kufitare pranë fshatit Longo në Shqipëri. Megjithatë, ata ishin ndeshur rrugës me të shtëna nga disa gjuetarë dhe mpas ishin larguar përsëri drejt Greqisë. Ajo që të bën përshtypje se në dokumentat e asaj kohe, atësia Fredi Belerit shkruhej Foto Beleri dhe jo Petro Beleri. Pra, këtu lindin dyshime për falsifikim. Megjithse armët e gjetura nga policia greke ishin ato të vjedhura në peshkëpi të Gjirokastrës, gjykata në Athinë u shpreh se këto nuk ishin provat mjaftueshme, edhe të 7 personat e dyshuar u liruan. I pyetur në vitin 2022 në lidhje me vrasjet e peshkëpisë, Beleri mohoi përfshirjen e tij, por ai nuk mohoi që në aktivitetin e tij ndër vite të ketë bërë thirrje kundër shtetit shqiptar. Unë kam bërë deklarata kundër shtetit shqiptar. Kam bërë edhe veprime që janë afër logjikës së ekstremit djat, por kur e di gjithë himara dhe opinioni publik që nuk kam lidhje me të, është shprehur Fredi Beleri. Pra, Beleri nuk mohoi përfshirjen e tij në ngjarjet e vitit 2003, por për ngjarjet e peshqisë ai thotë që nuk ka qenë i përfshirë. Nuk kam asnjë lidhje me këtë çështje, drejtësia shqiptare foli dhe më dha pafajsinë. Në kohën që ka ndodhur incidenti s'kam qenë as në Greqi as Shqipëri, kam qenë në Kipro. Ky fakt provohet nga biletat e avionit dhe hyrje daljet në aeroport. Në një dokument sekret antiterrori, pjesë e rihetimit, thuhet shprehimisht se vetë Beleri i shprehur krenar për këtë episod. Konkretisht, në datën 8 maj 2007, evidentohet se Fredi Beleri i shprehur se ka qenë një ndër autorët e incidentit ndodhur në postën kufitare të peshkëpisë në Gjirokastër në vitin 1994. Ai i shprehur krenar për atë që ka bërë. Dhe nëse i kërkohet do të bëjë përsëri, citohet në dosjen hetimore. Në shtetin shqiptar nuk janë bërë hetimet mirëfillta, dhe kjo ngjarje ka mbetur pa autor. Në fakt, ngjarje e peshqis kishte bënte me cënimin e teritorit të Shqipëris, nga një organizat terroriste që kishte synime për të krijuar një ndërhyrje ushtarake dhe për çliruar Vorjëpirin, një fantazm e 100 viteve më parë. Në vitin 2019 u rihap nga prokuroria e krimeve të rënda, një hetim për ngjarjen e peshqis dhe rolin e Fredi Belerit dhe personave tjerë. Ai u mor dy herë në pyetje dhe u vu përballë dëshmive që implikonin, por i qëndroi fort alibisti se në atë kondodhe në Kipro. Edhe pse ai u kap së bashku me personat e tjerë në makinën ku ishin fshehur armët e vjedhura në poshtë në peshqis, çështja u mbyll. Unë në lidhje me këto armë nuk kam pas dieni që kanë qenë në bagazhin e makinës, dhe për to mësova ku në ndaloi policia, është shprehur Beleri. Si pas të dhënave, prokuroria ka dërguar letërporosi për të marrë informacione në shtetin grek, por kjo ka rezultuar pa sukses, duke mos marrë kështu një përgjigje. Pra, Grekia nuk ju përgjigj interesit prokurorisë shqiptare për të hetuar Fredi Beleri. Kujtojmë se edhe 9 vite pas ngjarjes peshqis, policia Gjirokastrës ka bërë përpjekje për të rihapur hetimet, por edhe në atë kohë nuk ka pasur më shtetjen e autoriteteve greke për të dhënë informacione për Beleri dhe bashkëpunëtorët e tij. Megjithatë, duket se sabotim për çështjen ka pasur edhe nga brenda, në Shqipëri. Kur në vitin 2019 u rihap hetimi për ngjarjen e peshqis, prokuroria për krime të rënda i ka kërkuar gjykatës rrethit gjyqësor Tiranë për sjelljen e akteve të çështjes, mirëpo dosja e ngjarjes vitit 1994 është zhdukur. Në atë fashikull ndodheshin aktet e papërsëritshme të hetimit. Nga studimi akteve dosjes ka rezultuar se aktet e këtij procedimi penal janë darë dhe janë dërguar për gjykim gjykatë në rrethit Tiranë, kolegji ushtarak, me të pandehur shtetasit Pilundini dhe Arjan Guma, të akuzuar për veprën penale të shpërdorimit detyrës. Këta shtetas janë dënuar me vendim numërin 129 të gjykatës penale ushtarake Tiranë. Për këtë arsye kërkojmë nga ana juaj një kopje të këtij fashikulli.
Gjykimi është situar në shkresën e gjykatës Tiranë. Nga nësa i gjykatë e rrethit ka kthyer përgjigje si pas cilës ka rezultuar se nga verifikimet e kryera rezulton se në vendosje gjyqësore është vetëm i fashikull bosh dhe në vend vendimit është gjithashtu i flet formati bosh. Gjithashtu, duke marrë shkas nga shënimi i shkresës brenda fashikullit, u bën kërkimet më tejshme në indekset e çështjeve penale dhe në indekset e çështjeve penale ushtarake, por deri në vitin 1998 nuk rezultoi asnjë dhënë. Citohet në dosjen hetimore të Spakut. Duket se dikush u kujdes që materialet që kompromentonin Belerin dhe grupin e tij të mos shkonin si prova për hetimin. Zhdukja misterioze e dhënave bashkë me mosardhjen e dhënave nga Grekia e bën të pamundur këtë hetim kaq të rëndësishëm. Hetimet e hapura në vitin 2019 u mbyllën në vitin 2021 për mungesë të provave. Për mediat në Shqipëri, Beleri ka thënë se në vitin 1994 ai ka qenë në Kipro, ndërsa ka deklaruar po ashtu se është larguar drejt Greqisë më herët në vitin 1990 në ishullin e Zakynthos, ku ka punuar si hidraulik dhe kamarier. Në një proces verbal të mbajtur kur u rihap hetimi për të nga Prokuroria Krimeve të Rënda, Beleri deklaron se nga janari deri në qershor të vitit 1994 ka qenë në kryeqytetin e Kipros, Nikosia. Ai thot se ka kryer një kurs profesional për kondicioner dhe hidraulik ku ishin plot 100 vet, ndërta minoritar dhe shtetas shqiptar me komsi greke. Megjithatë, aktiviteti Belerit në Greqi dhe veçanërisht në Kipro mbetet enigmatik dhe i dyshim. Një person nga Himara me kaq pushtet në Greqi, aq sa të mund të pajisë me pasaporta, pensione, por edhe të mira tjera materiale, bashkëqytetarët e tij, por edhe zonave përreth Himarës, si ka mundësi një gjë e tillë? Pas kthimit në Shqipëri ai u mor me aktivitet politik. Në vitin 2014, Beleri u rikthye në Shqipëri, ku u zgjodh kryetari Degës Himarës për organizat nëmonja. Edhe pse i dyshuar për vrasjet e peshpis, Fredi Beleri u rishfaq në skenë vitin 2015, kur kandidoi me PBDN në kundër Jorgo Gorës në garën për kryebashkiak Himarës, nga ku mori vetëm 27% votave. A i donë të tri kandidon të edhe në zgjedhjet lokale 30 qershori 2019 si kandidat i pavarur, por KQZ refuzoi me motivacioni se kishte konstatuar shkelje në formularin e dekriminalizimit. Kjo lidhej me dënimin në vitet 2006 për nxitje të urrëties nacionale. Kështu shkruhet në publikimin e voxnews.al. Në vitin 1994, Fredi Beleri ishte 22 vjeç. Edhe dyshohet se ka qenë pjesë e një grupi që inicioi dhe kreu atë që njihet si masakre peshpis. Në investigimet e realizuara më herët, në dosjen hetimore zbardhur totalisht, renditeshin prova që implikonin Belerin. Në fund ato u konsideruan të pamjaftueshme për ta shpallur fajtor për vrasjen e dy ushtarëve shqiptar dhe më vonë çuditërisht ato dokumenta u zhduken. Kjo tregon se agjentura greke është futur brenda institucioneve të shtetit shqiptar. Do me thëmë se drejtësia është blerë kundrejt pakove me dolar apo me euro. Edhe për habin e gjithve, Fredi Beleri kandidoi përsëri në vitin 2023 edhe u shpallë fitues në garën e postit për kryebashkiak të Himarës. Faleminderit.